mos të merr kush personale këtu, as në federat, as po le të marrin më, po çka ka lidhje, pse mos më marr personale? Është përgjegjësi personale. Është përgjegjësi ndaj popullit. Dëgjom, kjo është përgjegjësi personale, kjo është prej kukës lart, prej kryetarit federatës, e prej selektorit, e të pusht, kjo është personale, sepse këtu vendimet kur mirën, ata janë atu për me dhonë përgjegjësi për ato që i kanë marrë. Treneri ja përgjegjësi për rezultate. Dështimi i trenerit është dështim edhe i federatës. Do me thonë, federata duhet me reagu kur nuk ka rezultate. Yeah. Nuk mujna na mja bu shalondin një comfort zone ti, sepse e vetë mja komtore jena na që s'kena objektiva. A i kënë dëgju në erë të dollë të thonë, në objektivi ju në është na të shkujmë vendin e dytë, ose në vendin e tretë, ose të kalujmë një vazë. Na jena vetëm të lujmë deshje, gjujmë dikon kështu, me ekipën e San Marinos Vedat Muriqishën në 4 gulla, po zotni... Statistika është e mirë, për Muriqishën. Statistika është e mirë, pa i mesi jep 2 gulla, gullën e 3, jep dikujna me shëtu. Pëse si jep penaltin dikuj tjetër me rritë vetë besimin. Së Muriqishën me lujtë heqë me San Marino. Me San Marino deshë me lujtë këtë lojtarë të Superligës. Për te asojna, për te asojna. Me posa mundësi sot me folë për performansën e lojtarëve të Superligës. Është kjo